Hajdeni, hajdeni, mirë se na keni ardhur, mirë se na keni ardhur. Faleminderit shumë që ju kemi në studio. Po filloj me më të vegjlit, ha? Ja. Mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur. Hajdeni. Mirë se na keni ardhur sot në studio. E jani dhe rahatoni. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se jemi, faleminderit. E jani, ju lutem. Njëri uluni me, disa uluni me mamin ose me babin dhe tjetri ulet aty. Hajdeni ofroni afërmije. Hajde. Ja u kam përparësi të vezë. Jep një përparësi të vezë. Ardhurisë. Më thoni fillimisht si ju kemi me disponet. Mirë shumë, faleminderit. Tash po më intereson me ditë në një familje të gjithë këngëtar. Qysh është atmosfera në shtëpi? Veç me këngë. Veç me këngë, me muzikë. Kështu që është një atmosferë shumë e mirë, shumë e mirë. Falenderojm Zotin numër 1 për shëndetin, për zanin, për talentin, kështu që edhe fëmia tash ka nismë në i marrë edhe kongët. Na i bojmë kongët për vete, këta thujnë jo, na dojna me kënu. E kështu që... Tash po më intereson me ditë prej juve. A fillut me dasht muzikën, duke e parë mami dhe babin duke këndu në shpe? Apo ju thanë këta të dy duhet edhe ju të treme në këndu? Vetë. A? Vetë. Qysh nisi gjithë shka për juve? Hajde një tregojnë anë. Fillimisht, u konë kongën e parë që i kina bo, u konë Bobi të këndu, edhe une për cjellësha, edhe i kom thonë, edhe une e kom su këtë kongë, tani më ka thonë, okej, këndoj e ti, tani tuk e këndu kongën, ka ardhe dhe motra, dhe ka thonë, edhe une e di, tani i këna në ka thonë kongën e di. Tani ardhe dhe tjetra tha edhe une e di, dhe u bëtë gjithë së bashku, dhe babi t'ja morën kongën. Dhe babi t'ja morën kongën. Por për prindri, që shërë njësi janë ndoshta që edhe fëmijët po isheni që pju bëhen kra juje, ndoshta janë të vogël me thonë kra për momentin? Është krenësi shumë, kur ishe fëmijët që e kanë qef muzikën, jo të imponuar nga ne, po e shumë që është nga veçlia që e dojnë muzikën. Po për rritën në këtë frimë, sigurisht që e dhe duhet. Edhe është shumë krenësi, kur ishe. Vetëm ju urojmë suksesë edhe në të ardhmen të kenë. Ne, pos që do të flasim sigurisht për juve si familje, të gjithë këngëtar, do doja të ndalishim tek projekti cilin për e promovojmë sot, dhe i cili ka të bëj për mërgime, si shkoj realizimi këti projekti, nëse mund të jemi në të nësi. Shumë mirë, fillimisht se u kjo që minjarë të biseda me fëmit, ju falenderojmë për ftesën, ju përgëzojmë për këtë emision shumë të mirë, edhe veçanërisht bile po ata bisede dhe jashtë, televizioni juaj, ndër televizionet më shumë të që ka programe arktuese dhe kanë fëmijë të që ka me këqyrë gjithë mundi që ka interesant, kështu që ju falenderojmë shumë dhe është knatësi për mu dhe familje të. Sigurisht është knatësi dhe për njëve shumë e madhe të ju kemi gjithë vektu. Falenderit shumë, dërsa projekti është ka shkon shumë mirë i kongës mërgimit, të mdrejten, kom gjdo kongë pënuot me përkushtim, mirë për kërë fjalla mërgimi dhe tashtë përna shqetson kjo ikja gjdo ditë ma shumë, dhe më dhënë para luftë e ikshin njerës të dhe më dhënë veç vetë, tash po mbyllën, po hiqen për shkolla, fëmit, edhe është bo një diqka që sikur edhe rukët janë ashtu janë zbrazë, edhe është të ndjeshme, si ma ofrojtë e shrusja që të cilën e përshëndesa Ana Markun, ta të pëlqen këtë tekst, tash pa tjetër edhe më preku ashtu, filova me muziken, përshëndesa dhe virusin një orkestrus shumë nivel, është nësimi punu me ta, dhe ka dalë diqka bukur për videoklipin është për cilë një produksion Fontana, kështu që dhe ata i përshëndes për punën e tyre, dhe ka dalë një realizim që po pritët shumë mirë, si do mos nga mërkimtartë, po thot nga ke prejkë shumë më pritë nanë, se do të këthejmë, se gjithmonë prind janë ata që ndo shtambesin më keqë për fëmijët e tyre. Ne vetë tash jemi prind edhe po, si kur të nëndodhe njëjta gjë, dhe të është edhimshme, kështu që që me bo fati kështu. Do të pju emocionon edhe kjo këngë, se pju shua të dyve që po emocionoheni tek sa po flisni për këtë temë. Faleminderit. Edhe para kësaj këngë, do të thotë e kemi bo një këngë me Bashortin edhe me Drenin dhe Dejan, e kemi bo Migrimi. Ato do më dhënë edhe ajo këngë, do më dhënë kuna, do më dhënë si Gjafer mu, si ide më ka ardhë, do më thënë duke parë fillimisht në shkollë, isha një ditë për mi qu fëmijët e shkolla, më ju nëjtë gati edhe pashë që disa prindë po i marrin, fëmijët po i heqin nga shkolla dhe mi marrë mërgim prejkut, tu përqafu me nëzansat, atëherë kom fillu. Êshtë njëta tim që po e shuaj momentalisht edhe të ekranizume në ledë. Unë e filova veç tekstin, u prejka shumë edhe vetë filova me shkru, si të flasë kur zemra qanë, fëmin nga shkolla po indonë, me marë rrugën për mërgim, lam të mirë vendim, atër e kemi bashkë, edhe fëmit e kanë aktru
Bile Deja dhe ka qajt si jartë ke marrë, vetëm 4 vjetë që e gjys ka qenë Deja. Shumë originale, a? Një aktore e vërtet. Nështë ati ma mirë me ndru mu bo aktore si sa këngëtare? A? Për zonja Vlora, që është me këndu me bashkëshortin, tash edhe me fëmija, që është me qenë një familje artistë, është të themi kështu? Është shumë mirë, ndjenjë shumë e mirë është, e pa përshkrushme. Je bashkë, edhe në jetë, tu ja edhe në kongë gjithmonë bashkë, po edhe fëmijë. Po, në tjetë në kosht edhe përgjithsi. Po, edhe ajo është. Tu të ishtë ta me dojtë, fajnë në dirisht do të rrgja ferë, se ja filove mu të regu reale, ste krasë knaci si ko, edhe përgjithsi të vita. Po, normal, është. Shumë përgjithsi është, po, tash, prapë, si që tha dhe Vlora, bashkëshortja, ma herë, tha që nuk ja o kemi imponu. Kjo, dhe më thonë, këta vetë fmitë, unë jem konë të bo kongën për veti, këta babu në di, hajtë kënuë o mirë, hajtë kënuë o ti. Ajo edhe unë e di, ma morë në kongën, dhe më thonë, nuk ja o kemi imponu, se s'kam qefë, gjithmonë kam dëshirë që këta me zgjedhë profesionin vetë, e ajo është, tani, kure kanë edhe talentin, Dreni ka edhe 3 vjetë shkollu tullë të muzikës, ka qenë në Prizren, se na vim nga Korisha Prizrenit, edhe, dhe më thonë, e shotë që ka dhe talent, tash s'pëmundesh mi thonë që jo. Kështu që na pëmundomi atë që sa pëmujmë, edhe për një qershori, jo kemi bo një kongë për fëmije, kanë lypë të tretë me gjithë dhuratën. Një qershorin të afestojmë, kjo është ditë për ne, është këngë për fëmije. Dhe ajo është bile konga a fundit e këtyne veç të treve që kanë bo, ju ka dalë një realizim shumë i bukur. Por, me gjithatë, ju i dini sfida që janë për qenë pjesë e skemës muzikore. Kishit me ndunë do shta që dhe fmit do të shkojnë zonja Vlora për mes kësaj rrugë ku do të përbalen edhe me vështërsi cilat jeni përbalen dhe jo për qenë këto ku jeni. Normale, është ajo. Kjo puna e këndimit, dalja në skenë, këto, është shumë me përgjithsi punë. Ka edhe ato vështërsi të mbrapa, po që besoj ta duke u rritë e kuptojnë edhe vetë edhe në të ardhmen, prapë, thash, nuk do të janë punojmë, prapë këta ku ta gjenë vetën, do të shkojnë profesionin e tyre. Por qësh është me qenë nonë, qësh me qenë zoja e shpisa dhe qësh me qenë e përqeshme në skenë? Hajde tri... Veç kjo është të mujtë mi përbalu. Bravo. Këtë mja japë dorën, bravo. Jo, nështëta të puna e muzikës, nështëta që e kam me qefë, prekje dhe pasion, nuk është tani edhe pjesa tjetër, nuk është e fështirë. Ta është i du të falenderoj edhe publikisht edhe printe e burit, që edhe ata ma lecojnë mu punën që jam këngëtare, kur une nuk jam pranë fëmijëve, ata janë, i falenderoj shumë. Janë familjar gjithë edhe ata që ma lecojnë mu këtë pjesën për muzikën saj përket. Gjithë mund duhet me egzistu një dorë që ndimon, për ta është përdu me dita, për të ndimon burre. Burre, shumë. Ja, mirë, është edhe burë mirë. Normal, na nonat kemë përgjësi ma shumë, edhe po mirë. Po dhe fëmit, unë e t'ju ndimu, këthej në këshuin mamin, kanë qef kjo, di që është knaqën. Alla Hile, gjithësua, kanë qef kjo, ha? Si do mos dhurata, spranon për i me ndimë. Këtë të voglën e kam, kjo është ma e ofert me të t'ju t'i mami. Gjithë qka është me mu. Regoni tash ju mu, apo keni qef ma shumë mjë vesh mami, mjë jap me hongër mami, apo babi? Hajtë vërtetën të regom në ne. Regoje vërtë. Dët. Dët, a, pishe që dët. Ja, dhurata, a ke të regu drejt? Dhurata se po kërkojnë veç prej mamit? Po është marrë. E donë ma shumë. Bili, nga njerë këta dytë më dhajtë në kritikojnë. Në për shdo sen thamë, po, okej, bë mam lesë, është e vogël. Po, mam, kjo gjithë e vogël e na. Por cila është... Ashtë adhone e kom plastu pak, të tonë e vogël e vogël. Cila është ka nga që ju pëlqen mësë shumë ti e babit, apo edhe e babit e mamit bashkë, apo ndo aras? Dhe. Shpesh më vjenë për më halë. Edhe që i ke shirit. Duetet që i kemë bashkë. Duetet që i kemë bashkë, dhe më dhe për i përmend titujt. I përmend kongët. Mi bo një dy kongë edhe kështu folklorike. Por në fakt, diçka shumë veçantë me dhuratën, me të voglen, është që ka lindur në ditë lindjen tënde. Dhe arsyeja pse e ka emrin dhuratë, apo nga tregon pëse ke vendos, mjallon emrin dhurat? Na kemi bo, falem dhe. Në fakt, krej tjetër e amën, kemi planifiku. Kemi bo plan ke tjetër. Edhe, atë ditë që linda do të thotone, ishte edhe ditë lindja e burit. Milon kisha pasarru, e kisha dertin e kësaj, atë do tjetë mirë. Adin nga mëngjesi kështu, edhe me dhe vërtet kë ka harru edhe që e ka ditë linjen, kërë ertë në vizitaj atë,
Atare ndola, edhe thash, urime datlindjen, kam një dhurat për ty. Edhe në Allah. Ok, tha do tjetë emri dhurat, tha se emrë më të bukur, zbëse që do të ketë. Po dhe tamam, original dhurat. Dhe dhurat original që dhurat. Për ditlindja, që shosh me festu ditlindjen me vajzën. Shumë mirë, është nga si. Dy arsye. Biledhon mos me dosh në herë temën, hajtë, hajtë se s'kem ko, kjo më shtin, e kështu që po ma ndrejsh ditlindjen gjithë. Dhurata, që shosh me festu ditlindjen me babin për një ditë. A të pëlqen? A? Tash, babi të regoj që ju keni kërku me bu një kangë për një qershorin, dëshire cila ju është realizu, a dëshironi që të tretë gjithë me këndu bashka, po edhe veq e veq? Tretë bashkë. Gjithë mund tretë bashkë, ha? Ose edhe nuk di. Po kush jo inspiron ma shumë juve për muzikën? Babi. Babi, ha? Po ty dhurata? Babi. Edhe ty babi, po as keti ajo që e donë mamin pak më shumë, ha? Ta shtët krejt me babin gjenkan, po një në keqa. Mirë, gëtë pjesë u lirova këto po si këtë që në dhe të pjesa muzikës për një me ma shumë ndrejtohen mu, përshëta përgjona tjera ma shumë mamit. Ma shumë ka mamit, por do të ketë një duet, ndoshta të gjithë bashkë edhe njëherë? Në i kongës bashku, më në linë në ide që lidhet, se gjithmonë që edhe këtë kongën e migrimit është lidhë, se mas që edhe fmit të shprehen dëshiren me këndu, edhe ta mana u lidhë këna si prind, po e qajmë një halë që po zbrazën shkollat, po i hekim fmit, edhe këta e lujtë në rolin e vetë që, dhe më dhënaj e tema që kishtë, dhe më dhënë këta spodin që po shkojmë na mi marrë me ikë për mërgim, dhe më dhënë që shush bo skenari kongës dhe regjia, këta po thojnë, babi mirë, se ke ardhë një pes e ka marrë se spodin, na pi thojmë erdhat marrë, o shpirti im, se po shkojmë për mërgim, për shëndeti shok që shok, në gurbet, bashkë po shkojmë sot. Edhe këta ta shë kanë atë rolin që shumë vështirën do të akem, shokve lam të mirë t'ju them, shumë ditë mira bashkallum, do të më mëngojnë mua shumë, edhe ka qenë një lidhje, dhe më dhëtë se dhe një kanë gurbot me fmit, do t'jetë edhe një tem që të pakten ta ketë se cili rolin e vetë. Se gjdo kanë që se ka një skenar ashtu... Dhe të gjithë ka është të bazu në një në nëngjarje të vërtet atë cila t'i një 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 Menaj temë, se këta janë të rritë, vini dhe të reja. Por ju të dy bashkë, si burë e gruat, keni diçka në plan që jeni duke punu momentalisht? Po, plane gjithmonë janë. Unë tash këtë kongë në grupetit vendosa, vetë sa shtu dhe merë teksti si solo, nuk erë duet, se nëjkush në ofronë duet teksti, nëjkush solo. Po plane kemë tash para ose pas vitit të ri, festave të vitit të ri, sepse jemi edhe të angazhum tash veç pe javës tjetër fillojmë disa mramje në diaspor, Sloveni, Gjermani, Itali, e kështu me radhë. Sa të mbarojnë këto festat, me siguri që mbas vitit të ri, pa tjetër për sezonin e verës, duhet t'jemi veç me projekte të reja. Që jeni për kras të njeri tjetërit e kuptum, po ta shpudu me ditë në qka e kritikoni ma shumë njeri tjetërin? Kjo kritikon vetën ma shumë. Dhe jam gjithë mund kritikusja e vetës, asë njarë nuk më pëlqen vetë. Po pëse? Se di, e kam atë ashtu... I del konga shumë mirë në herë, u edhone, thamë, ku po më vjej natë, atin në atë aspektin bashkëshortor, po ma shumë shoqëror, do më dhënë kolegial. Edhe gjithmonë, o thuja, është të gjafaj që më shtyna, apo den do të bëjnë mirë. Jo, së të më pëlqy vetëja heqe, ani kënë e vetë. Ta ki, moj ma mirë ty të ka dalë zëmu, mirë që t'ko në krahater, për me mbështetë edhe me shty. Po, për në qëfar jeni ju ma kritikus? Them drejten, falë zotit. Po, kritik jam veç që unë du t'mi thonë gjithmonë hajtë, ecë me bokong, mirë është, i për i thamë, pëse gjithmonë duhet më t'lutë, pëse gjithmonë duhet më thonë, ecë e mirë, ecë e mirë, banu pak ma optimiste, jo... Jo pale akum do mirë, jo pale akum kënu mirë, jo s'pëdije, si po jam e knashtë me vetën, aty jam pak kritik me Vloren. Gjithmon lidhja si vynë një motor, që i shtu në sanet për para, në këtë ras ljumë që i keni njëni tjetërin, e që si jeni dytë njëjtë. Bravo, ja këto kësajt gjithmon do të me, une me i prinë këtë aspekt, edhe mi thonë që mirë është se kjo, unë pitham ka njerë je për më vullnet, o, ti bolë që për mundorë se mirë, o të shku, e kështu që mirë, se për ona tjera unë veç që e falendroj, se prap, si që thashtë në fillim, bravo i koftë, qysh mundet me qenë edhe nonë, edhe kolege, për e me është e fështirë shumë, për një, ndoshta unë
unë t'isha kon vendin e saj, nështë t'isha po ma shumë nervos, s'kisha mujtë mja dalë. Ajde ta shumë të nga tregon qelsin e suksesit, që po mundet me i menagju krejt, për zonjat që janë duke na parë nga shtëpia, e që kam probleme në menagjem. Qushpja delti, mos me u bu nervos, me qenë shok për burin, me qenë koleg, edhe non e grua e mirë. Qashtu është, do të me pas sparin një harmonin, familje, të kesh mirë kuptim me burin, edhe gjitha vinë në rjedhshëm. Vetëm tjeshtë të është lerohet, me që citi marrësh gjërat, edhe në regull është. Por ju të tre, hajde të regom një kur të rritën, ja dëshironi me u bu këngëtar, apo keni edhe andra tjera? Këngëtar, një për një. Veç këngëtar, a? Po. Jo diçka tjetër? Po në shkollë, që shpjo shkojnë mësimet juve? Mirë shumë. Këndoni shpesh në shkollë? Me rastë. A këpoj shok të shoqet, hajde nëse ju janë i këngëtar, hajde një këndonani në klasë? Varet për i rastit, o? Së në mos gjatë festave më shumë, kur këndojnë. Zotë Gjafer, do të ndalim pak të kënjë pjesë endishme realisht për ty, diçka që ka qenë super e shpërndar, ka qenë fakti që ju vendosit që djallit të agjës të uajt ja bëni një befasi, si që shte kënga për agjën të uajt të ndjerë, një moment sa preks, aq edhe krenar, aq edhe emocionuës, ndoshta mund të ndje kem shkurtimisht pak edhe pastaj të kthehemi ta. Realisht, po përshojmë të gjithë të emocionuar dhe të pëllotur. Qështë është e për juve, se të rëgjafet për moment? Thëmë drejten, po e të regoj, se tash edhe kam emocione, unë me agjen që është vran luft u shtarë ju që kësë, tash heroj Kosovës, ishpallon nga ish presidenti. Kam qenë shumë i lidhën, unë atër isha fmi, diko 11 vjeqë, fillova me kongën që shkollë filore, në vitin 1995, mora pjesë në festivalin folklorik të Prizrenit në atë kohë. 11 vjeqë edhe e mora qmimin e parë, e kisha shumë qef muziken. Po atëherë ishte pak situata, ashtu, kushtet, edhe baba gjithmonë thoshte, kem punë, muzika është si dytësore, ati nuk i kishtaj shumë qef asë profesion. Edhe agja tash dëshmur, ka qenë, e ka dasht muziken, ka qenë, ka lujtë edhe në kaval. Dhe në atë ko, e ka dasht muziken edhe i thështë të babës, pëse për pun tjera pak na keni, këj ka talent, këto do të me vazhdu muziken, shqyqyr që ka talent edhe më ka përkra, dhe më konë shumë i lidhën me tonë si fmi, normal e ka qeni martur në atë ko, edhe tash patlon kër është vra këtë djalin që ka, vetëm këtë djal, 2 vjetë gjysë ka qenë kër është vra në vitin 1999, kujtimi ka qenë vetëm 2 vjetë gjysë, edhe kër u bo për martis, pak kër u feju, për më thotë, tha, përdasëm, tha, qa do të bojnë, tha, të pak të një recitim, ose diçka, du me shku të vorri babës, mi të regu që unë për martohëm. Ishte emocionale, tha, shqyre, kujtim, tha, shti, isha la të rashgosh, bash një, që thotë populli, një fshat, apo një qytet. Tha, shpo, unë me recitu, ose kështu, nuk e kam shumë profesion, po, për një kong do të mendoj. Po, nuk u martë ke ide, qysh me fillu atë kong, edhe ngella. Dy ditë para dasëm, zbile ishte pandemi, e bënd të dasme në barë, shka ku i pandemisë, se mo ishte pa mundshme, edhe ishim vetëm familja ngusht, dhe më dhe familja e zonjës bashortës herojt, Ali Mametaj, zonjës Selvi, dhe familja jonë. A gjallarët e kështu me radhë, ishim dy ditë para dasme, se u bëshim gati tash për me shku, se veç u afru dasma, edhe po i tham vlorës, unë jam gati, tash bënë, dhe ti gati, po ikim. Dhe sa kjo boj gati, unë e po e këshyri fotografinë dhe po më kapin emocionet. Edhe më pështu në lotë, se edhe pja bajnë përhajrë, agjë që përmarton djalin, edhe veç që ku morë telefonin, se tash telefonat në kanë pështu. Zemra malë mu ka bo, përhajrë qoftë halim o vla, shpija re postolis, darës ma djalit ja ka njës,
Edhe tash doisha mi qut fala. Zot Shtemalit ka nis po knojnë, ty hero se lam po të shojnë, dy vjeç djalin që e ke lanë po e bojmë dhandër për martojmë, adin. Edhe tani doisha mi për, do më thonë, me i përfshi vlezrit motra dhe nanën. Do më thonë, zota ka knasi më të madhe, si kur dela jujt prej krojt, po ushton konga avali, apo martohet djali heroit, se në konga avali beshim gjdo natë para dasmës. A di se ishte gzim, jashtë zakon shumë, i veçant, edhe shumë janë gzu vlezër e motra për këtë dasën në shtëpin tane. Zemra mal ju ka bo, zemra bar dhe asoj nane. Do më se nana vete ka rujt, edhe pse ka qenë shumë e re, moshtre, halalit qoftë, nuk është martu, edhe ka nejt e ka rritë që djallë, ka vendosë me nejt me djallin dhe sot që qërë kanë edhe fmi, shalaveç e kanë shëndetin, po ka qenë një kongë shumë emocion, pastaj kur doli si kongë, une bon avesh durat për dasëm, po nuk e ditë që as përgadita klip, këto me telefon e kanë gjiru kështu. Edhe une bon adhurat, nuk e kisha qëllim që me qitë, edhe e postova, alpja uroj uri me martesa, edhe e postova, u martu djali herojt, atë natë më ramje, kërë më qutë nesërit, në Facebook 1 milion klikime. Në Facebook po flasë, pa qitë një... Ka pas një shpërndarje shumë të madhe. Po shoh faqet, atëherë veç, mas 2 dite e kom qitë edhe në YouTube, po ka qenë diçka shumë virale. Nuk kalon njeri pa më shkru, së më isha mja u këthy, shumë emocion a ke bo me vajzë, po muj me ngudej në fund. Diçka rastishme, po ka dalë shumë e ndjeshme. Një dhuratë shumë e bukur edhe shqyrë që e keni prit këtë ditë dhe ke jeni gëzu pak si familje. Apo na këndoni diçka për fund të përfundojmë me gëzim këtë bisedë? Pa tjetër se na dhe familje shumë. Ajde dhe si antarë të familjes gjithë bashkë. Falemderit. Tu e kemi edhe qiftelin. Ta zgjemi, a me knu veç deja me drenin me dhuratën, apo... Të gjithë së bashku, të gjithë së bashku si familje. Florent, po e përfundojmë me muzikë, shumë knasi. Atër beknojmë kongën e migrimit. Pak, strof të para. Si strof. Si të flas kur zemra të shan, fmit nga shkolla po indan, me marrugën për mërgim, lam të miro vendim. Me marrugën për mërgin, lam të miro vendin. Babi mirë se ke ardhë, shqip një pesun e ka marrë, më ke thënë që të mësoj, unë premtimin do të mbaj. Sa i rom qënë ka kjo dit, fmit ka shkolla me i pit. Si t'ja themun djalitin, se po i kim për mërgin. Si t'ja them djalitin, se po i kim për mërgin. Drem. Mami mirë se ke ardhë, shqip një pesun e ka marrë, më ke thënë që të mësoj, unë premtimin do të mbaj. Ka nga është me gjatë, po faleminderit shumë. Faleminderit shumë të gjithë juve që keni qenë sot në studio. Duart Rukite prej krejt regjisë, kështu po i dëgjojnë në vesh dhe prej stafit këtu. Ishte knaci e madhe që kem që të gjithëve në studio dhe përshpresoj që po takuemi shpejt për projekte të rrëve. Shumë faleminderit të njerë për ftesën, ishte shumë knaci vërtet. Edhe fmitë e kanë pritë shumë mirë se e për cilë në emisionin e juj. Edhe drejnë dhe kone dishka me folë se e se kom